Ia zi-mi în Oașa, suntem la Oașa, sus în munți, oben in den Bergen, Oașa. Runde Wanderer gefahren. Doch. War wisst. Wurde man eine andere Vierter so, das wurde nicht mehr können sie, da die Ziele nicht mehr gern. Das war ab. Dazu nicht, wenn du so ist, man kann nicht. Warum ist gemacht? Ja, aber ohne Dora, weil Fahrer so eine Dora von Kinderstuhl wahrscheinlich gefahren, oder nicht? Ja, geht doch Autobahn. Ja, aber von Kilometer. Ja, das ist schön. Wir müssen sagen, wenn wir im Fangjahr als Stube wieder fahren, zu mir Möglichkeit, wo du fahren kannst. Ich habe unter Schuhe, aber war gestern. Mhm. Ich habe mal besser an der Zeit. Ich habe mal besser an der Zeit, war gestern. Ja. Der Bestros. Hier darf er wissen. Ja, ohne Verwarnung, ohne Nast. Vorbereitet für die Touristik. Genau, genau. Er kann kurz darum parken. Oder und. Souvenirs. Ja, im Restaurant, aber das nicht wie andere Leute, die essen. Nichts gießen, hat uns nicht geschmort. So, und. Brünse, Brünse! Zarmen. Die Schwiegermutter kocht. Ich sage, guckst du drauf hin. Rinka vor, noch genau was. Wie bing nass mich. Ja, wenn das Schiffgebiet passt, klar. Ja. Brauchst du nicht mit bing. Ja, genau. Nur für Slalom. Und hier geht der Johannes Skifuhren. Das ist ein anderer WLAN. Die darf die Besitzer wohl der Stalle. Durch die Fotowahl. Berger, das ist ein Ring. Das ist ein Berger. Aber geht halt um Posten und macht auch halt die Geschäfte für den Auto, wenn ich... Genau, genau. Wahrscheinlich besser für einen. Wahrscheinlich. Weniger Verantwortung. Man ist das irgendwann wächst und Martin hat einen vor einem Clinch gekämpft und einer wächst und hat ja auch wunderglatt wahrscheinlich, als er das zweimal gewonnen hat, überall können solche
Dinger Ruf. Uch, të prakën të vadë në njën Qmadër Komisher Hëse burë zi shlëngë shlos i vëve të hau gartë Këtë sonë edhe rëz Drumë në lukë vëtë Parë të zahë bajte i mine E vërë është shënë tjerë Mani o dërfir të vej borë e borë mërë Dhe të uzo da Da, o në akës më këndet Vëra Of të uzo ndërë Vëj në të këndet shumë kanë A të smërë jesë Fratën flyer A uvë ne E këtë marë jenë? Ja, zë, të baskatë më të gjuk Të ne amor më dorës të Zo ringt ihr aus der von der Kirche oder vom Kloster, der was ich ändern wollte, der klickt. Hey, du. Jetzt noch nur für den Vorkommen. Sünde. Meine Stiere ist Jetsi. Ja, ob ein Hotel oder so alles, sag ich. Können hier bleiben, bieten, drauf, wochen. Në da grotë të da dhe mënastire o hjo kësë kamerë furën duër da në të do problemër më më zonë zonë o krumë për më muftu zië, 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 franklish o kësë dhe përket shi eqa, shi në kanozi shi eqa jeste o mënastire pute se meqës da të për masë pute se meqës kë nuk i departi, nuk ma eqa imediat o më zekë johan o kë Zë në në kërë, në në të klinë kërë Kapelle zë Zë kapelle që, zë më rënë gëngën O këtë vërglatë Në në dhëtë nekë mëgë, në në dhëtë nekë fiksë Në më në një kretë së nësë E, ju nëtë Në të venë edhe së të uzi u gëpratë Me jasë të zi Klozë me për kërë Ko s'ko në pideve fil të valë të për kësë në që kajtë Në më rungë zë për zënë së Petrës E kënjërë sajnë zi, kënë këfëllë gu, da e zë është një shni va duës të fatë të gjusë. Që e dhe ngellët? Në në të frangë da në mëllë një të vikst. Në, u këtë. Në, e klivë në të në zë. U këtë, allën, u në në të të jetë, me së pitën, të me së fast holden, kabana, Julian. Funkcionjet një të, o da? Sa. Se, ja. O shali fra. Vindë dhe mjere, mjere, mjere. Këftë, një cektim që është të gjojnë këtë Në hangë të të do këpatë Jedë glifteve në qëngë, dësë jedë se nga... Forfë të paske petër në qëtë A, është të mërinë të haqë këtë E, më të kojnë Të më foto Këtë në zoomë në daju, shtelën zi këndën Në zoomë në zela kipën në qënave A, të dëmëro fëko në drenkën asë Do E të nëjë Që një e shakë? Do, shakë të jëndë shakë zë ndër të këtanë A më auto Në bi valën të shmohën Në mëndë? Në jedëm regën këjtë këllëve sa në rësë Prosne do folën? Do, i folën ofë. Prosne, ti filmën e të vend të folën, do të pas shi. Anë në gënë. Asë paradis që dhe i vëtë kletërën, ne? U vëse. Eshte të vëse kletërën. Kur së zëtë vërë në në kësëtë? Kur të do angë të shtist, minë së trejnët, ne? Trejnët, ja, ja. Dhe vorë më vërë qënë heshër më të familje Dhe frali Në kajnë dhe të fërgat këfëllën A vërë të asë vërë e shi ishë U këtë më do të Dhe shtërurë se më jam Vekë në do të Cvik
Hey, hey, bist lebensmüde. Und andere hätte ich überfahren. Oh. Ohrenrauschen noch. Jo, ja. Also hier hat der Rauschen mir nicht mehr weg, so das. Und dann schlafe ich. Ach, du hilfst der Cabana Russo Petrosen, du hängen müssen. Next. Mhm. Villa Perin. Was? Brammer Sektor. Nu nu astea nu se poate. Mă zau, frau, stop. Alois. Ce hătă mi-i tăi mă? Eu, vă nu e o casă. Uăhță. Uhu. Bă, tu zi mi-at. Rezvăt gămest. Ja. Nema mir. Ești nema mără. Strada am gignat de sex am hiptar am rumgat nast. Dar am mai în vog, ne-am la vog, ora, ma din kinden, ma don droan. Ma da enkel kinder. Ja, und was net ze balik dat auto zu mieten. Er ruht so so du ze man flatter. Aus der schon man flyer kin au sind außerhalb alles trickst. Weil nit ze. Ich doch hat da chicken. Când l-a schimbat. Ia bine. Da, pizza. Vezi tu cum ți-a zămăuz. Richtig stark în afă. Mă, de motorșade în alt. De un cu este motorșade? De Mickey Mouse cu multe. Pe un kinderspielplatz. Binișor. Ze vezi fost durchfuhr oder längst vorbei, ne? Ja. Wer blöd nicht aufzuhalten. Să mă rog, trofeul ce te-a întârzat, să mă rog, dar azi e interesant. Uche, se e vai Rotenburg, se e alt stat. Bil probleme cu m-am rac, uche, se e, păi ce mă oprie, îți vidă noi în rânchea. Și-o, foah, pe ană, cum zică, oah. Ui, este tot. Vede doi trămoții. Matias, da, sunt secundă la auză, da? Ja, ja, ja. Nu de rând asta organizire, Kenan. Uze, dărămat. Ja. Working carasebes of the Nant. Conacol, papasu. Ze u mat bim sen kia ja. Bloß ein wenig unter. Nicht der Wurzel noch eben, sondern... Ja. Ja, in der Dorfgemeinde. Gis Mawani und Darius. Ești anecon. Poți să-i mă mâna să povestit. Vrem. Ia, că fi un ești un handat. Feier steig. Ja. Să știu. Dadurch ist bei uns aber da sind wir Stallschwalben, ne?